Atëherë mirëmbrëma për gjithë ju miq që shikues të Radio Televizionit 21, po takohemi sërish në emisionin tashmë veror 21 grad. Ju e dini që në 21 grad kemi zakonisht mysafir të veçantë, të cilët kanë bërë shumë për të promovuar shqiptarët. Me të vërtet, po. Mysafiri që ne sot dhe kemi këtu në studio është lindur në Deçan dhe ky fakt nuk e ka pinguar as pak që ai të ketë sukses të madh dhe të njihet botërisht. Sa po ta përmendin një fakt, ju më njëherë do ta dini se për kë bëhet fjalë. Ai është 14 herë kampion botëror në kickbox. Kush është? E ne kemi kënaqësinë që ekskluzivisht në 21 gradë nga Zvicra sot këtu ta kemi kickboxerin, të cilin Edheri Drizi e ka quajtur bokserin më të mirë shqiptar, Azde Maksutaj. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhën. Kështu po përshëndet një dhe pak. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Është kënaqësi ju kemi sonte dhe ju falenderojmë që ekskluzivisht për këtë intervistë keni ardhur nga Zvicra këtu. Mirë se jeni, faleminderit për partitë. Si është Zvicra këtyre ditëve? Zvicra ka fillu puna, diaspora ka qenë në Kosovë, edhe puna nërmale ka fillu, tani janë këthy të gjithë shqiptarë që ka qenë në Kosovë, tash janë këthy atje, tash është magushëm atje, po është mirë, ka fillu puna, prapë. Janë rikëthyër normalitetit shqiptarët të anë atje, që... Ashtu, ashtë. Kampion. Një ëndër që besoj e keni pas gjithmonë, por as vetë nuk e keni mendu besoj në fillim që do t'jeni 14 herë kampion botëror. Nga njerë ullëna dhe i thonë vetit, është e mujshme që t'i bëjsh të gjitha ato meqe, edhe me të gjitha ato sakrifice, po si fëmije kam pas një ëndër që t'i arritë këto dhe koha e fështirë, puna e palodhshme dhe ndjerësa dhe mentaliteti jonë që kemi qenë gjithë undë për vatanë, të undë për një shtetë, për të gjitha i komjepe dhe shpirtin që të arritë që t'ja u knaqë i zemra të gjithë shqiptarëve në botë me fitore të ndryshme, sikur edhe në dymitin atëherë një kohë të shumë të shkurt pas lufte. Sigurisht se po dhe e lusë regjinë që video në partë të cilin e kam kërkuar është të transmitoni gjatë kohës a vjena Azem Maksutaj, trailer, të transmitoni tani sa është duke folë për këtë pjesë të rëndësishme të karierës së ti. Qëndres? Po, pa të shimë. Kush është Azem Maksutaj? Po besoj së është një pyetje e cila i preokupon shumë të rinjë një gjenerata të reja. Kështë unë do dojët që të flasim pak për rukëtimin tëndë, në mënyrë që të gjitha pyetje që ata mund të kënë, ti marim për gjithje sëtë, duke filluar mendojnë nga familia juaj. Natërësht, një prezentimi vogël, një shqiptari lindon në Kosovë, në Deçan, i rritur në si pushime veruar në bjeshket e neva, një shqiptari Kosovës, ender e ka posë gjithë të i po këta filmat e rokit e këta që të arritë që të prezentojnë një shtetë. Që kohës aftet Azemin, e lusë regjinë që tash me pjesën e fëmirisë në shoqëroni me video. Bardo. Ishte, si ju thashe dhe njëherë, në diaspor, baba ishte sikur sezoner punëtor i thjesht në Zvicër, njerë ka qenë në Gjermoni, më doket, pas taj në vitin 1982-83, ka shku në Zvicër dhe për neve ishte bëllë fështirë, po këthejnë atë është pytja, ishte shumë fështirë, po arritim qëllimin. Kjo është ideali i Deçanit, kreti vogër. Si e mbani mend fëmirin kështu në këto njyrat bardhëzi? E dinin vitin, kjo është ndoket 1979, e ma i mandë ishte knatësi, si kur fëmi nuk e kemi dit kohen që jemit, që serbë në kanë,
si ta them. Ne si fëmijë e kam pas, ne kemi qenë gjithë, kemi linë mbrojt, mu mbrojt nga... Nda shtetë për këtë arsye, kom arrit shumë, sepse si në lindje, si 2-3 vjetë fëmijë, jemi mësu mu mbrojt nga shkijet, nga serbt, vetë që ndëgjoj që policia rrenë këte denun, na murën këtë venë, e murën Kosovën, dhe si pe lindis kemi lind luftetarë, dhe ndashti për këtë arsye ma shumë ka shty se ta jepi edhe shpirtin që të fiton Kosovë, që të fitoj ato me që edhe atë të fitoj. Unë e thash edhe pakës më parë se ju keni lindur në Deçan, aty edhe keni krye shkollimin fillor, me qenë se jemi tek familia, te kujtojmë pak edhe atë kohën kur keni qenë shkollë, ndonë se ka qenë mungesa prindërve në kohën, nga se nuk e keni pas afer. U konë një shkollë që shumë në kogja e largë, pëzharë, kudrali, e zniqë, u do është gati një orë nga njerë, në ashtë edhe kjo mi ka forcu komët, me hecë, pëse atër s'ka pasë, edhe drejtë mi e thonë, ka njerë, ju thëjmë ty në Zvisanëve, se jëmë bashkëpunim i integrimin zizër, u duftë edhe shumë me ngajte, ka njerë qente, jemi tutë edhe jemi frigu shumë, edhe për këtë arsye në ashtë i komarë dhe zemër më atë madhe. Vitin e parë në Deçanë, si mdoket si sa vjeti këm pasë. Si 8 vjeqarë në këmë kry një zënisë, pas taj 91-ën, kam fillu kuën vitin e parë në Deçanë, pja tytë ka fillu, si me thonë, kam fillu lufta e Kosovës, dhe pja tytë kam fillu me prindë kanë qenë Zvicër dhe duftë më praktisë. Me shku për Zvicër. Por, para vitin 1991, ju në vitin 1985, për herë të parë keni shku në Zvicër, po sikur s'ka pëlqy Zvicra. Kjo ka qenë si pushim veror për neve, se ne në Kosovë kemi, si e din të gjithë, 3 muaj pushim veror. Në Zvicër e ki ma pak, vetëm një muaj, 5 qau. Edhe shkova të babi, murë njerë, edhe më tha, tash kemi shpengur, me shku në Zvicër, dhe drejt me ju thonë, Femirija në Kosovë shumë ma e bukur, atje se më gjeshin a Zvizran në akqyshin si dyqysh me faqet ku që me gjam për të lërë, dhe më thonë edhe nuk në kanë dasht, drejt me thonë, edhe kjo ka qenë për neve shqita shumë fështirë në Zvizir, nuk në kanë dasht, edhe për këtë arsye u ktheva dhe në 91-ën prapë në Kosovë. Por më pas, kur në Kosovë filluan të destabilizoj situata politike, ju jeni zhvendosur përfundimisht, po themi, kështu në Zvicër. Po besoj se nuk ka qenë lehtë për shkak se gjuha ndryshe, kultura, më pas edhe shoqëria e luan një rol të vetin. Ka qenë sfiduese, po mendoj. Pasi që babi ishte në Zvicër, u detyrova që të shpërngulna dhe ishte shumë fështirë të ndërgrona, sepse ne, me drejt me ju thonu, një qytetit vogëli, Deçanit, na ishim mësuvish me hongër bukë, ose mish, ose këto pitë, eksisene, shkova në Zvicër, u dashtë mu intergru, u dashtë me mësu gjuhen, u dashtë, pas taj u dashtë me mësu edhe anglishtën, që ti menagjoj ato me, që ti filloj ato gjuhen gjermane, ka qenë fështirë, nuk ka qenë tjeshtë, për mu intergru edhe në Zvicër, se Zvicër është një shtetë shumë i pasën dhe shumë i lartë. Me krazu me Kosovën nuk e ditë është. Sigurisht, Zvicër. Natyrisht që neve nga pëlqenë Kosova ma shumë, për këtë arsye vjedhë zakonisht dhe këtu. Edhe pse sonë dhe e marrë dhe ekstra për këtë intervistë, në Kosovën e diasporës, kur nuk e dojmë shumë dhe gjithvim. Edhe ne ju duam shumë. Në vitin 1991, në vitin e parë kër ju shkuat atje, gjatë kohë sa ju pëmësonit gjuën gjermane, gjatë ditës, në mbrëmje shkonit në ushtrime në Thai Box. Këtë rastësisht keni përfunduar më duket në këtë sport në fillim? Ju thashtë edhe me heret, ne kemi qenë jo dhe të varfën, se Kosova nuk ka qenë e varfën, asas nuk është e varfën, po nuk kemi pasë si kur kanë shtetet tjera, Zvicrën dhe tjerë, po e kemi pasë një ener, pasur. E kemi pasë një ener që njëherë, të bëna kampion bote dhe të quet pasi që s'ka qenë Kosova shtet, të quet sikuras është quajtur në vitin 2004 and now the new world champion from Albanian edhe aty s'ko mujt paj prit lotë edhe më randë dëgjojt edhe ju e din që këtë më thonë që unë jëmë nipi dervishas edhe është vlavi i gjyshës edhe imi rrit me ato që kemi pas në atësi, kemi pa dhe këtu ti kemi disa tesha, kuqezi, ose... Dhe gjithmonë... Ata e kur nuk e kumë e kështiponja.
kur nuk e kom e e Shqiponin, sepse nuk e dim, ka jep forcë, më ka jep forcë, edhe kom një veten, si kur një Skënderbea, apo një Aleksandr I madh, edhe e kom ditë që shumë shqiptar I kom bashkëpinë të cilët janë të eqtë për fitore dhe dojnë të që të fitoj dhe që ju thashtë njerë e kom jep të gjitha dhe qaq shumë kom ushtru që së kur që më dorzu dhe e dini rezultatet. Po, pra, ky sport me njëherë u shëndrua në një pasion për ju Azem, por ju përveç kësaj kishit edhe një qëllim, pra që të ndryshonit në atë kohë perceptime në shqiptarve që kishin të huajt. Ashtu është për neve shqiptarve, në vitet e 90-ta ka qenë shumë fështirë, bile në vitin, nuk di a muj me ka përcyt, është vitin 98, 99, ka qenë aqë marë fështirë, se kemë pasë qatë shumë refugjat nga Kosova në Zvitër, se cilët ka qenë, nuk kanë qenë, si kur Zvitsran të vesh në bëthën, ka qenë edhe pa shkollë, njeknin nga lufta, ka qenë shumë fështirë që që t'ju të regojmë Zvicranëve se edhe ne kemi mundë mu bu doktor, akademika, sportistat mirë edhe për këtë arsye o konë qëlimi im që njëherë dalë në medjet Zvicranëve dhe t'ju thëmë e janë në Kosovë, shini Kosovën, qëfar shqiptarë besnik në jemi edhe për këtë arsye në ashtim ka shtyë edhe ma shumë që t'fitoj edhe t'bona I njoftun. Dhe për herë të parë në vitin 1993, ju u bëtë kampion I Zvicrës dhe u kualifikuat për kampionat evropian. Qëfar do të thoshte ky fakt për një 17 vjeçar atë kohë? Për mua ishte shumë vështirë që të bëna kampion I Zvicrës, duke kualifikimet nuk ka pas shqiptar atëherë multimilionera, si kur sot që I kise I gjdo nështë I 10, apo I 15 shqiptar është milionera, atëherë nuk kanë pas financa. Dhe o dush, u dasht, pa buk edhe nështi I undë me shku në trening, po si ju thashe edhe njëherë mundi dhe puna e palos me arriti që të bona numër një në Zvicër, pas ta ju kualifikova për kampion të Europës dhe si sot e di, kunder suedezit Tom Rasmussen, I cili erdhën aty, që shumë thonë, Shqipë si ka u bëjt, që e dhe këj djallë, këta rejhën e këj, më shishë, unë I vohë, ma I vogël, edhe pësaj në kaot në 94-ën, aqë si e shepë një Shqipëmunjen, aqë isha I ri, edhe këj u qëdit. Për këtë arsye, jënë bua dhe me që tjera, në Suedi, në Amerikë, sepse panë, këj djallë I ri, thëshin ka njëherë, këj është Zvicran, po hajtë shkoj me boksu italian të këta, Vishë kur ishin rinjë, tjetër gjohë. Ndryshon të mua beti. Ndryshon të mua beti dhe natyrisht që do është shumë punë, 20 jetë punë dhe për këtë arsye, të është jam edhe këtu në ashti, edhe me mbështeti shqiptarëve në krejtë botë bile atë tiketa, por atë klikim që e kanë bo, më kanë imu edhe ma shumë prejardja ime e këti vendit të mirë. Në vitin 1994, Azem Aksutaj arriti të fitonte titullin tjetër, por kësaj radhe jo vesh kampion Evrope, por kampion bote. Kam vitin mira, po gabim, 94-94 u kualifikova për kampion bote edhe boksoa në Majland, ishte palas trusar, dhe një shtet I madhë, Italia, me thësh një Italia, tje modele, nene, kënenaj, edhe shkova aty, edhe 15.000 shikus dola televizionit, unë e vish, thash, ku jam, a jem në film, a ku jam, dikur fati, energjia e madhe, thash, duhet me fitu këtë meq, edhe zotin ashti me vetim, edhe këta dione, ushtrimet e mdhaja, edhe fitova atë meq. Nuk o konë për fatë, natyre që duhe është edhe fatë I madhë që të kualifikuash për këtë mes, po arrita të buhet në kampion bote, me 17 vjeqarë. Gjermanisht I thënë, jüngste Weltmeister alle Zeiten, kampioni, si kur ta I thoni në boks, në taj boks, kampioni me I rritë anakorave.
E me njëherë pas këti viti, pra në moshën 17 vjeqare, ju keni blerë dhe u dhequr njërën nga shkollat e thai boxit në Zvicër, e cila është edhe funksionale dhe sot e kësaj dite, dhe që njëhet si shkolla më e vjetër e këti lojsporte. Ko ki informu mirë, është në atësi, o doshtë karjeren, financimi kësaj karjeret më dhe, për shambull një etiket për Majlandë, ose po një etiket për Tokyo dhe Tajlandë, ose një menezimi kësaj karjere, sot dhe kanë malet, janë mbështeten sportistat shqiptarë nga shteti, po atëherë, as Kosovës kemi pas, as kemi pas shtetë, Zvicranë të ishin këta shqiptarë, ta kush minimu këti në shqiptarë, s'ka pas sponsorët, njërë dhe ka qenë shumë pështirë, për këtë arsye, u ditërova me ato paret e fundit, me bleja të shkollë dhe kjo shkollë të cilën jam tani, ajo e financoj edhe karjeren. Ka qenë është një shkollë maj vjetra në Zvicër, edhe si sot është ajo është, që shumë thonë si është podrum, është ende ushtrojmë aty edhe aty kom ushtruar edhe qindra mija shqiptarë të të gjitha shteteve dhe aty janë integru shumë shqiptarë, zvicranë të gjitha shteteve dhe kjo është edhe si hobi ka qenë edhe si profesion imi, edhe tani. Gjatë kësa periudën, përveç që jeni shpallë kampion Evrope, kampion botë, kampion botë dhe në teksohet në të gjitha kategori deri në 85 kg, por ka qenë një periud tjetër, mund të quaj e erdhët për shqiptarët. Faktin që atë ko, 95-97, shumë shqiptarë nga Kosova patënarë në Zvicër. E mbani mend këtë ko? Si ju thashë edhe njerë, ka qenë për mu shumë fështirë, sepse thëshin Zvicërantë Kosova Albanër, Jugo. Do më thonë, ka qenë shumë fështirë që edhe për mu si biznismeni asë e shkollë, atë po sportist, ka qenë shumë fështirë të t'ju tregojmë që edhe na mundemi me konë shtetë, edhe na mundemi me konë për shemëll biznismena për imobilje, për restoranta, atjera, atjera, dhe ka qenë shumë fështirë mu integru, po kua e ka bot vetën sot, është knatësi një thmi shqiptarë, bile gjuha e pest është Shqipja në Zvicër, edhe Zvicëran në dojnë shumë, sepse jemi punëtorë, jemi mikë pritësa, kuzhinën mi 60% e kanë shqiptarët, për para kanë pas turqë dhe italianët, dhe tash e kanë shqiptarët. Dhe me thonë, ne shqiptarët e kemi ndërtu Zvicërën. Plus, ju jepi me hungër, ju thomë ka njerë si në hajgare, ata që nuk i dojnë shqiptarët, halaj i venin ati, po ashtu ashtë. Shqiptarët në Zvicër tashmë janë kretë ndryshe prej atyre që ishën fillim, thate dhe ju, shumë për tyre janë edhe milioner tash, e që nga vjen mirë, e që tash edhe mundësit për me i përkra talentet e rinë janë shumë atë mëdha për shqiptarëve atë botë, po besoj që juve nuk keni pas ka shumë përkraje të reguat vështirësi që ndoshta keni shku edhe pa ushqit. Përkraje njërzore kemi pas, morale, financiare nuk ka pas, sepse atëherë në atë ku, neve dhe ma i manë si sot, 2-3 erë në kanë kallë shpia. Tu do fke paret me i prunë Kosovë, me ndërdu Kosovën. E tash është ma letë, shqiptarët investojnë në Zvicër, ta marim shemull me imobiljen, me bitcoins, me restoranta, me... Si ju thash është naturisht që herë do kurë edhe Kosovën jemi të inimua e të ndërdu, sepse për këtë arsye jemi ardhë dhe ka shumë këtë vetë. Në ka konë keshë Covid-i, po do të revanxojmë vitin tjetër, do të vime dhe ma shumë. Nësë mundurin pa ju e asë ju pa neve. Ashtë orë, se mujta me thonë Kosova nuk do të egzistoj, ke pa diasporën, po nuk mund është me thonë asë diaspora, nuk mund të egzistan pa Kosovën, kështu që është njëjta. Kur njoni së mundet pa shoqin. E për këtë lidhet veçan që keni me Kosovën, veçan ti ju, dhe aty ku ju jeni i angazhuar, do të flasim vetëm pasi ta dëgjojmë edhe njëherë Meritonin dhe Djarin duke këndu. A jeni gati djemë? Ja ku jemi këtu edhe më tutje, bashkë me Azem Maksutajn, me të cilin pomarim rëfime shumë të veçanta, e që në vazhdim do të flasim për një fakt tjetër i cili është
Po, ka që interesant. I lindur në Deçan. Si shumë i ri, shkoj në Zvicër, ku balafaqua me një kultur kret të re, me një gjuhë kret të re. E shumë pak më vonë, pas 2 vitesh sa u zhvendos në Zvicër, në vitin 1993, u balafaqua me një tjetër kultur, ama kësaj radhe, kretësisht ndryshe, në Tajland. Ashtu, ashtu. Ta është më ju thonë edhe njëre që ka ma heret, ne imi mësu më ongër këtu buke, pinte kësitene. Edhe lështë e gjithë vidjet e Tajlandës, falenderi. Pastaj shkova në Zvicër, o mësu më ongër, se na në Kosovë kemi qef me durë më ongër, ka njerë, kështu atë jetë keshë, me inë rëstarë më ongër me durë, sigur na e visi kërë indiantë. Kështu që u integrova në Zvicër, pastaj u duft mu shpërngull që ta mësoj këtë sport më shku në Tajlandë, dhe shini Tajlandë në është një shtetë. Sikur hona me dilë, apo me toke nësot. Sot dhe atë ditë edhe ishte shumë fështirë, sepse ata s'dishtë nësë anglishtë mjesë, unë anglishtën e mësova, gjemanishtën e mësova, anglishtën e disha pej femirisë në shkollë, edhe u doftë më mësua dhe tajlandishtën, të nëjë u doftë këmë ongër me ato shtogë, ata me ato se s'kishin për unë ata, edhe më ka qenë me të vërtet një fështirë, orizin me ongër me shtogës, që dishin, të nëjë në gjellë del ke pula me kome, me kryje, me krejtë, ka qenë, po financat nuk ishin me dalë në për restorantat mirë me ungerë, kështu që edhe atë kohë e përbalova, me flejt dyshemi. Sa kilogram i ke humbë, në atë periudhë, fillim? Pa, drejt me të sonë nuk kom humbë shumë edhe shumë kilogram, sepse vesh në Zvicër nuk kam qenë shumë i definume, ku dhe më thonë, si është një këtu kam pas vetëm i eshë në alkurë dhe muskujtë fort, edhe atje natyrisht që u tjera dhe ma shumë, edhe për këtë arsye edhe në kategoritë mesme, nuk kem qëndrojshin gundështarët asë një minut në rengë, se dhe më thonë guri, si kur qelik. Edhe për këtë arsye edhe s'kam pas gundështarë në kategoritë mesme, nështë e vjen kjo pytje edhe ma vonë, u detyroha dhe alë në kategoritë rëndë. Super të rëndë, madje. Super të rëndë. Të rëndë njerë, dhe më thonë, unë isha 88 kg, kundështore 140 kg. Dhe më thonë, dy kryj ma i madhë, su me marrë një shkollë, me hypë mi silë. Dhe më thonë, edhe aty i përbalova një 10 vjetë, dhe i sojpsova natyresht që edhe disa humbje, po këta japonezë, tajlandezë, këshin qef me po një madhugl, David Goljatë dhe edhe nëse 2-3 me që i hupë, një me fitu, u knaqin të egzimit. Ne kemi pas një Zvistran, Andy Hug, a i ka qenë legenda e këti sportit, a i shumë i vogël, sa une, ka fitu shumë me që në të kohë në Tajland, edhe unë isha pasar si tina, edhe për këtë arsye, kanë fillu me ndo shumë Zvistran, edhe kohë pas kohë, sot, Zvistran në dojnë shumë neve, shqiptarve. Sepse i kemi dojnë shumë Zvistrës, në faktë. E kemi ndërtu Zvicrën, ta shpujepim bukë me ongër Zvicrës, 70%, 70% një në restorante shqiptarë. Edhe është pak punë e fështirë, duhet 7 ditë njëllë me punu, ditë e natë, por është hymja shumë e malë dhe fitojnë shumë. Jeni të reguar i sukses shumë në shumë që e thate dhe pak më pare thame dhe gjatë bisedës, por kulminacionën e karierës sua ju e keni arritur në vitit 1998, 1999, në një vit ku Kosova nuk ka qenë në një periud shumë të mirë. Si e kujtojnë të atë kohë? Ndërka që regjia e dini cilë të vidjo. Kosova si sakrificat më të mdojat ka qenë kur unë u dashke mu përgadit për një meq dhe ishesha refuqat, ishisha masakrat, edhe keni dashën në një formë shqiptarët të fitojnë dhe të tja për zemër. Për këtë arsye, në ashtë edhe më ka jepë zoti ma shumë fuqitje që t'i knoqi shqiptarët, që refuqatet të cilët asë nuk kanë pas në ashtë 20 € me frangë me paguat bilet, kanë hi me pas, si të valon një flemur ku që zi. Në vitet e 1998, ka qenë mas fështirti, 99-ën, pas ta i erdhen në Kosovë me fitore në stadion, kanë qenë 20,
1000-15000 shikues, se di saktësisht, ka qenë shumë vështirë. Për këtë do të flasim pak më vonë për Kosovën, për të ndalen pak edhe te këto vitet 98-99, sa e rëndësishme ka qenë për juve kur ishit në ring, ndërkaq shqiptarët kanë qenë aty duke brohuritur emrin tënd, duke kërkuar fitore nga ti. Merre tash ju me mend masakrat në Kosovë, shkijet e tjera, e tjera. Unë me boksu me një serb në ring, edhe me fitu serbi, me ta që flamurin në van tonin për pjetë, atër mu vishë my. Dhe më thonë, aty i kom thonë edhe shpirtin, edhe me më pa myt krejt, dhe më thonë, këta në qërsh i kom thonë edhe nëse nuk autor, me se gjuni për shkirin, se së dërzona akur, edhe kështu edhe i kam dalë me fitore, të gjitha meqet në kategorit e mesme, në të gjitha kategorit deri në kategorit ronë me fitore. Ndoshta pikërisht këto ngjarje në Kosovë kanë bërë që këto vite të jenë kulminacioni i karrierës suaj. Besoj që keni qenë duke jetuar edhe jashtë Kosovës, duke parë çfarë po ndodh në Kosovë, kanë qenë një motiv shtesë që të paktën në një rrugë tjetër, në një sport në këtë rast, shqiptarët të kenë momente gëzimi. Atëherë kemi gëzu fëmit mas një luftë shumë, që shumë në thonë, fletë, që shme thonë, është tashpër në Kosovë, ka qenë ideja ime që të finë francez, italian, të holandez nuk erdhen, rus të erdhen, që ti sfidojmë në Kosovën e lirë. E për këtë, pa dyshim që keni edhe një kontribut shumë madhë, por duke qenë në shqiptarë që keni tu në Zvicër, si kurse edhe shumë të tjerë atje, keni edhe një kontribut shumë të rëndësishëm për Kosovën, keni mbështet shumë shqiptarët që kanë qenë këtu gjatë periudës luftës. Për mu ka qenë shumë rëndësi që unë kom mujtë që të shkollon të marrë një zanatë dhe të mirë në me në një automekanika po dishka, po ka qenë shumë rëndësi që të boksoj për një shtet, për një Shqipëri të madhe, për ndashtë edhe për këtë arsye, për thëmë edhe njëherë, i kom arrit, Zotim ka jep, ka që fuqi, edhe i kom arrit këto meqe dhe këta tituj. Dhe na keni bërë krenar gjithë shqiptarëve me paraqitje tua dhe me flamurin. Për shpesh herje një paraqitje dhe me muzikë shqiptare gjatë kohës a keni shku. Ashtu ashtu, mëse kishna lindur në këtë shtetë, në këtë Kosovë, une mendoj që me si shakon shqiptarë, jëmë i bindun që nuk isha mujtë kur me arritë ka shumë. E tani është kuaj që të shumë një video e cila nga të regojnë pra dëshmonë se ju ndonë se nuk ishit me trupë në Kosovë, me shpirt dhe me zamër gjendeshit këtu. Kjo është, besoj, kontributi që e keni dhënë për motivimin e trinjëve në Kosovë me njëherë pas luftës. Si ju thashtë dhe njëherë, kemi e moj manë sikur adek, kur organizum, nuk mujtë i aeroplani me zbrit në Prishtinë, zakonisht ka mjegull, shkurë, në Shqipëri, pasaj me një, pa financat mira me një bus në për qafë thane, në për depërtum dhe qysh pa bokë, kishë shumë pështirë, ato kundështarë tishë me menagjera, me trenera, me krejta dhe na pa trenera, financat, falim ndrojt e gjithë sponsorëve në atë kohë që në mbështeten, e falim ndrojt Toni Kukën që atëherë i pruni në zonësat e i punit pes, i falim ndrojt Aki Hotin i cili ka qenë sudia, atëherë i falim ndrojt shumë shqiptarë të cilët në mbështeten edhe erdhen e pagunat do këtë dhe 15 marë ka qenë atë rrimja po bolë kanë qenë për ata edhe moshë stadiumja edhe na e bom atë të onë edhe fitum kampionatin botëror në 2000-ën do këtë një 2-3 muja 6 muja pas lufte kjo ka qenë për mu knatësia ma e madhe fitoria ma e madhe në karierën time. Kjo vitit 2000. Të fitoj në një shtetë i cili ka qenë kret jetën time brez pas brezit shtypën nga shkijet. Ka qenë hera parë që keni qenë në një duel në Kosovë fizikisht, pasi që shumë herë keni boksuar jashtë Kosovës, por për... Ashtu, me që i parë imi ka qenë Kosovë atëherë. Atëherë vetëm isha kampion bote, por
ishte shumë vështirë që ti bindi ato federaten, VEKA, World Kickboxing Association, që ti bindi me ardhën të Kosovës, edhe është një, Kosova së shtetë hala, nuk gucoj me ardhë, është vështirë, tuti, mandene, si kur sot përsham më shku në Afganistan, a shkon, sot dikush në Afganistan të shkon, edhe atëherë ka qenë kështu, ka qenë një kohë shumë shkurt, pasi që NATO hini në Kosovë, edhe kjo ka qenë për mu kohë e paharushme, kur ka hini NATO në Kosovë, na e mikëzu shumë. Edhe në kanë pështu. Natyrisht që një falimderim më i madh shkon edhe te UÇK-ja, e cila e ka shiru këtë vend bashkë me NATO-n. Azem Aksutaj, treguam që është 14 herë kampion botëror, por nuk janë vetëm këta tituj që këj ka marrë gjatë karierës së ti. Do të shohim në vazhdim disa fotografi që dëshmojnë se Azem Aksutaj ka fituar shumë meqe, shumë medalje, shumë mirënjohje. Dhe ndërkohë, këto gjenden në shkollën e taj boksi që keni në... Ashtë gati, si me thonë, një një tha, bëni, shaka, tha, Azem, bëne vla, një muzeum që tu, këta si kanë hup ti të dinë paguin pare, bile fitojmë në i pare. Po, me të vërtet janë të në ato, bile thmija ku të vinë ka njerë, janë isin me një dherë, 100, 200, dikur e lojnë, së mundë me një mu, se janë shumë. Është knatësi për mu, dhe është knatësi bile që shqiptarët e dinë se kanë një idol. Përkosisht kemi shumë sportista në zisër, kemi shumë kampionet e dhe gjitha sporteve. Kemi edhe në Kosovë, Shpejti Mahometin, kemi vajzat e cilat në zbardhën ftyret në Olimpiadë, kemi shumë Ilir Latif, Lorin Krasniqin, edhe shumë tjerë, nëse harrojnë në një me përmenë, kërkoj falje, sepse janë qatë shumë, so të ashtë i meni me mandë me një shtetë shumë i vogël, asë 2 milion, me linë të gjithë ata këngëtarë, ato këngëtare, ata biznismena, prezit paco, ledhe shumë, shumë, tonë ata sportista, kjo është për mu është knasi e madhe. Pa tjetër, dhe Qëndresa ka një pyetje për Las Vegasin, diçka. Shka. Apo po e bëjon, Qëndresë? Besoj që të njëve shumë ka keni pasa në këmbotës, isha duke të shërby, se kam haru krejt me përmend Pepsin, duke dëgju gjitha këto filme shumë veçanta. Për në Las Vegas, si e kujtoni atë periudhë, atë turnirë atje? Las Vegas kanë qenë disa herë, meqi kundër Michael McDonald-si dhe isha në Suedi, dhe ki është K1, kjo sporti që i përmledhë të gjitha sportet, boxing, kickboxing, thai boxing. Ishte një meq mjafti ashpër në Globe Arena në Stockholm, i cili ishte dhe Ibrahimovic prezent, futballeri ma i pasën gati në botë, mas Ronaldo të mesin dhe këtëne, nejse, nuk e di ku shko pare, më shumë zonë interesant, edhe ishte meq shumë i ashpër kundër një kampioni botëror dhe një kampionit Amerikës, Michael McDonald's, edhe japanez, e kanë organizuar njëtin event edhe në Las Vegas, edhe u detyrova që në turnament, 8-man turnament, që të boksoj me që i parë kundër Michael McDonald-sit. Atëherë, nuk e besojshin si me fitu një shqiptarë kundër Michael McDonald-sit, kështu që ma hupen meqin. Edhe i thash, unë du revanjë me ketë. Edhe ma jepen revanjë në turnir, edhe drejt me ju thonë, u lendova shumë, ama e fitova kështu me knockdown atë Michael McDonald-sin, meqi i dytë ishte me Ruslan Karajev, i cili e pat një meq tjetër me një francez shumë një kohë shkosh, të vitë që ishë i qëllatë, edhe ati një ju dërzova din minutën e fundit, edhe pse fitoj me pik, e pa u Zvicra këtë film, këtë meq, oh, in Las Vegas, from Zurich, from Kosovo, Albanian, oh, për këtë djallë duhet të bëjmë në film, një film, edhe aji filmi ishte kulmi karrierës tim, edhe aji filmi ka pru financat matë mëdhaja, edhe aji film ka qenë edhe në kinema këtu, po tashtë jemi në bashkëpunim me disa firmat mëdhaja, cilë do të qesin virale, do të ashe bota se që kampionit qka ka arrit në vitet e mëdhajeta, ku s'kemi pas televizionet, s'kemi pas mundësi, s'kemi pas jurnalista, s'kemi pas menagjera, edhe aji film do të tregon ma shumë. Film kërë që është gjiruar në vitin 2010... Ka fillu ma herë 2-3 vjetë, më kanë përcjell kamerat në krejt botë, në Tajland, në Stockholm, në Tokjo,
më lënë Turqinë në tri kontinente më kanë përcjell edhe është një film dokumentar action dokumentar. Premierën e filmi Azem tha se kishit edhe në Kosovë. Si është prit? Ishte kënaqësi e madhe në Kosovë për herë të parë me tepijat, kush ka qenë nivel, i faleminderoj e Milazimin, ABC atëherë, kina është kënë kënaqësi, po APC-APET kanë mungu mediet, kanë mungu artistat, kanë mungu politika, nuk i interesoj ka atëherë kërkuj. Si të ishte sot, ishte ma mirë, po ma mirë njëherë se kur, kështu që ka qenë kënaqësi. Sigurisht që këtë dokumentar po urojmë që të shfaqet sërish në Kosovë, sepse ja blenë të shihet, janë të paraqitura shumë faktet karierës suaj. Jemi me kontrata, me televizion Zvicrës, me regjisorët, jemi të bëjt mundshme që ky film del në krejt bot, del në televizionë shqiptare, që të shihet karriera kampionit, sepse si ju thashat e njerë, vitë në dhejtë s'kemi pas mundësi, s'kemi pas menagjera, s'kemi pas të ordna, s'kemi pas financa që në përcjellim në kamera, këj film të të tërgom të gjitha. Pa dushim në me zesprejsim të shohim, por deri më tani folëm për humbjet, për fitoret, po atë kujtohet humbja parë që ke pas edhe që shjendin atë moment duke umësuar që kryesisht fitoni? Natyrisht që këm pas edhe në disa humbje, se më kujtohet mos e ku të bjen njerë në kaot, aty nuk mundesh me ditë, po a i gare, kur njerë nuk imra në kaot madhë, kur njerë s'këm bëtë në lëndinë madhë. Po është mësim, ka pas shumë arsye humbje të mija, kanë pas një mesh kunder Raj Sefon në Las Vegas, e kom pas dorën e qame, kom pas lëndime, edhe u dashke me i përbalu, u dashke financerisht me shku, sepse nuk u paguj kemi e që edhe u dashke me shku edhe pse e kom ditë që hupi. Kështu që pasaj apet nuk jom dorëzu edhe i kom sfidu me që të humbun edhe jom e kom lonë si kampion. Kom ujtë nështë edhe disa me që me i bo si kur po më thonë disa i më shumë plak, po unë e një veteran, ala vetin e një të ri, po nuk duat dalë në meqë mu, duat që t'ju kujtohet rive, apo gjenerata o t'mija, ato levizje, ato egresirat mija në ring, e pozitive, ato fitore t'je si në zemër dhe mos dalë në ring t'i shgen njëj, edhe të regoj me në lendim, edhe gruja më ka thonë asem në kry, edhe e kom një gua dhe tash i kom djemë të... Në vitin 2013, në fakti, kene edhe në fund karierës tuaj, saj përket daljes në ring, por ju s'keni pëshu asë njerë, por për këtë dhe shumë qëka tjetër dhe të flasin, pasi? Të të gjojmë meritonin. Ajde. Falem dirët. Falem dirët, djarë, të mrekulluar shumë edhe sonte, edhe shumë shpejt kemi me u takua dhe njerë. Po të regoj që ka ku që është tek. Po e vazhdojmë bisedën aty ku e lam bashkë me Azemin, por në tani do dohet flasim pak edhe për martesën tuaj, cila ka ndodhur në vitin 2007, dhe falca ju keni dy fëmi, dy djemë, të cilët çdo herë më shumë mundohani që t'i rritni dhe t'i kujdeseni në frymën shqiptare. Tu a kujtoni gjithmonë për ardhjen, po? Po du me të cilë dhe një video, regjia, falem dhe. Për mua, si shqiptar, ka qenë shumë rëndësi, jo që e kom artu një vajzë Deçanit, të martoj, cilën kom dash e duma, e kom dash e dumat shumë ti. Unë jem një pasyre e popullit shqiptar, edhe unë mendoj që e kom martu atë vajzë që e kom dash edhe du shumë. Edhe ka qenë edhe shumë rëndësi që dhe bojmë një dasëm në Kosovë, ku kam lindur, me ato tradita tonat, me një sofer, me laut, me tirqi, dhe kjo film e kanë po dhe Zvistran tradita tona, kongë tona, këto bile vallë tona kanë fillu dhe Zvistran me i kopju,
Edhe mendoj që kom arrit qëllimin e kom e... Po atë ka qenë knatësi atëherë. Në 2007. 2007, në Viktorie kemi organizu. Një azem, një azem kretë tjetër, një med kretë tjetër. Jemi të ofërt atje në Ndeçan dhe ka ardhë. Sigurisht ka qenë një dasëm... Sa ku i temi bukur. Unë po të shokë këtu se si kur me valzu nuk është e ja keni thënë fort në atë kohë. Drejt me i thonë nuk di me valzu mirë, sepse me i dëshri koqet me në hyfte, po... kanë qenë edhe disa arsye pse e kum bukur këtë dasëm në Kosovë. Është pak... e dhimshme, por... nuk e di. Ndoshta... nuk po dojmë me ju emocionu njëherë, sepse kemi edhe diçka pak më vonë kur të flasim, po... unë e di që sharkis, qiftelis, pavarësisht që s'dini me valzu, për shkak të muskujve këto, po... Ka pak jem shoj, di, e kom një djallë të mi zinun, Maksuta, i din shumë mirë, ka për trijat e dervishoqen, pas ju të tërgua dhe njërë që në nipi dervishoqes, Boba është nipi dervishoqes, edhe brez pas brezit e ka për trijat e din shumë mirë, ka qenë edhe këtu, i ka mshua dhe i mshua edhe në kapak, është... Adminjë kom harru me marë. Yes. Nuk bi bashkë mirë mi në shu, po dere dikon, tjetër herë, tjetër emision. Tash po du me i pa disa fotografi të familjes të Azem Aksutet. Tu ka qenë shkolla, në i qova të qenë në shkollë, po. Këto janë djemët të cilët janë gjithë krejtë. Uroj që të gjithë prindë shqiptarë kanë ku shumë për familje që t'ju dukojnë fëmit, djemët apo vojzat, edhe t'ju tërgojnë nga jonë, sepse sot jemi, thot një fjallë, një shejkë shumë i pasën, babgjysh jam, thot, ka qenë kamel, baba jam, e laj ka qenë ma i pasën, po një shumë i pasën, egzistën mundësia si edhe fëmit e fëmijive ka në i papet në kamel, dhe më thonë, unë është me hupë krejtë, për mes me hupë krejtë, duhet fëmijive me ju tërgu kush kemi qenë ne, sa fështire kemi pas ne, kush jemi ne, kush është Skënderbeu, kush është cila histori, ku është Shqipëria. Ishe fëmijët e vogël e bojnë Shqiponjen edhe i shojnë traditat tona, uroj që të gjithë shqiptarë t'ju tregojnë fëmijëve, vetë me si lojnë fëmijët mua asimilu, që t'jesht në Zvicër të mësësh që nuk është asimilim, por edhe nëse marton një vajë si jetër, po të shkojsh të falsh me thmiti, dukojsh thmin, dhe deri sot, mendoj, deri sot t'i boj 20-30 vjetë, mendoj që kam vukun bashkë me ta. Kush ka thmin, ashti e din, kush nuk ka thmi, nuk e din qëfar në djenjë është jënë ato kur t'lin dhe djali, para, po vajza, është knatësi. E tani do të shohim një foto të cilën ne jo rastësisht e kemi lënë për fund. E mena është shajt, nëna është vetëmja që s'ka flenjë, kur po e dita, fitova, po humba. Nuk është në këtu, po roj që... Po nga shërë nga diku dhe ka po që djali, ka rritë qëllime ato që i ka dashtë dhe mendoj që ka me qenë herë do kur kemi mu taku. Edhe është atje ku është e knaqëm. Cilat kanë qenë këshillat e saj për juve, kur keni shku në Meqen, pasi që të pëtregoni që s'ka bërë gjumë në sy, kur ju keni shku në Meqen? Nenat ose prindë tonë nuk e kanë ditë që ka përbohet me fëmijët e tyre, sepse po ba o duft në atë kod në lajten, si ka interesu, i ka pënu që ato pare, i ka pënu së shtarë kur me i po me, që zikur në sot si e për cjeli djalin dit për dit, e që 7 vjetë në futbal, sot është kret një tjetër gjenerat, atëherë nuk kanë bile bashkë kur dul filmi, shkoj vaj, babës dhe tha, he, babë, që ka pas ke pa hek,
A i thoi ke ik mos shko atje, mu rajati, pa lidhje, kur u bu rezultati dhe kura rezultati, u buna kampion, edhe atëherë filloj me ardhë. Nena është si të gjohë, nene si u kom dhimët shumë, djallë me zbokso, djallë le, djallë dërzau, le, mbroju, ruje veten, nena është nena. Pa dëshim dhe përbesoj që pavarësisht kësaj që kanë përjetuar brenda, frikës, mos polëndoheni, mos kështu, gjithmonë keni arritë që t'i bëni krenarën me rezultatet tuaja dhe përbesoj këtë kanë shprej edhe ndaj jush edhe ndaj të tjera. Ka qenë shumë krenarë edhe jo edhe uroj që sot në shë edhe sot t'jetë është krenarë. Dhe më përna vjen shumë keq që të emocionum, po pa dyshim kur flitet për nënën, emocionet janë pa shmangshme, por di që keni pas një lidhje shumë fort, një raport shumë fort me të, edhe nuk shkon vit që ju nuk vjeni në Kosovë për të atakuar qoftë edhe te varri e saj. Pak të në kështu i kam informacionet tonë edhe nga jo shtë të kam parë në lidhje sociale. Ashtë të qaj po e din... Qëfar ju ke të regu për gjyshën atyre? I të madhën e ka përjetu, ajo ka qenë sa kun gjallë, ka qenë një e knaqën që të martona njerë dhe të kanë fëmi, e ka përjetu atë, nuk i ka përjetu të gjithë këtë karjerë, këtu rezultatët më dhaja, po mendoj që edhe atëherë e ka ditë që djali, dhe kënë vetë besim që djali dhe të arritë, dhe të arritë botë kampion, botë i panë poshtën dhe t'i knaqë të gjithë shqiptarët në krejtë botë. Dhe t'ashtë do të themi sërisht e Dasma. Tregove që është një arsye shumë e fort pse keni vendosë që Dasma në t'a bëni në Kosovë. Po, ju thash edhe njëherë që për mu ka qenë qysh prej kohës të nëdhajta që veglat t'i tregojmë botës traditat tona, t'i tregojmë botës bujarin ton, t'i tregojmë botës që jemi një popull i fort, t'i tregojmë botës që edhe na dim me kon të knaqën, nuk jemi pi atyre viteve të nëdhejtë që mendojnë që ne jemi vetën bandita apo nuk disë qësh me të asëqeru, sëru. Nështë i mu është me një mu pak. Po pa tjetër, sigurisht ka qenë një imazh jo shumë i mirë për shqiptarët në atë periudhë, duke marë para sërë sepse atëherë kur kanë migru në Zvicër, ku do qëtë në Evropë, kanë kryer kryesisht punë fizike dhe nuk është që kanë pas një imazh shumë i mirë. Ashtë bilen, thët një regjisor i filmit, thët atje në Zvicër qatë shumë kanë pare, kështu si në si ka faz i arit. Këtu pëshojnë me 50 cent, me kështu krejtë knaqën. Mi thonë zisën, atë e këshyrë në qka është knatësia, se në adim bashkë me shiju jetën në Kosovë. Jora, se është jemi popullin më optimist. Në vërtet, po. Endra, vdek, është ma e mrama, se që me thoni faj fjale. Vdek, është e fundit. Nuk kemi kretë në fund bisedës, sepse ne kemi edhe disa pytje këtu. Nëse kemi harru diçka për karjerën, jam i sigur që kemi harru diçka, por sigurisht ne do t'ju lëmë vende dhe kolegëve të tjerë, ndoshta edhe të televizionit tonë, edhe të medjave të tjera që t'flasin për ato që kemi harru ne. Por u munduam që t'a rumbullaksojmë, a? Ta përmleve. Do t'vi prapë dhe na i vikend tjetër, ma gjësë se së t'i marë shumë shkurt, edhe ta shia i Kosovën, bile i thëmë ka njerë aty në shokve, me shku në Tifani ose në restorant, mirë veç një darkë me ungën apo një drejkë, është knacit, mi thonë drejten, qa që herë të qova në tret në atë që më qu, edhe si erdha në Prishtinë, dhe që është një farë knacije, asë më dhejmë kërku një farë knacije, është një farë qëtësie, populli i dashën, qësë e pritëshin mirë, do më thonë është knacije, është vanë, një e du shumë këtë vend. Kampioni është sfidu me shumë njerës të ndryshme, në duele të ndryshme. Por, une që ndresa kena me sfidu sonë të pak më ndryshme, e gati. Na jena trima, saj përket pyqeve. Atëherë, kështu,
Këtu janë disa pyetje, disa janë pak më provokative, disa janë pak më thjeshta, cilat do donim që ti me mënyrë. E përgjede, po. Një qëndresës, një mu. Po, një lezojnë një. Edhe herë, regjia që ka thatë se nuk ju dëgjova shumë mirë? Na mikrofoni, okay. Baza, a komë si duket. Vetëm me largu nga të ku, okay, dhe vendosë këtu njështë. A është mirë tash? A? A është mirë? Mirë është. Okej. Okay. Azam, a jeni gati? Ku është vendi me aromën më të keqe që keni qenë do njëherë? Të jenë... Drejtë, mi thonë, atë jam i sinqerë. Në Tajlandë, sa si të jem dalë për aeroplanit, një farë për neve shqiptarë, një farë dume, gazënë atë shumë dhajë, është shumë shtirë me i bjetu. Pyetja radhës, a luteni para gjumit? Si fëmi më kam su gjyshja mu lutë dhe ka pas sakrificat më dhoja, meqet më dhoja që jem lutë ma shumë, po zakonisht kohet fundit jo, po ku fillua për mja njësë mu lutë, sepse nuk e di. Këto pytje nuk do t'i komentojmë shumë, vetëm duham pytje për gjyshja që sa ma shumë e t'bo pytje. Shkoj me pytjet e radhës. Ja, do t'jen disa. Ja, t'ash për pytjet, t'ash në e natrima. Për ne si zgudzojnë, apo? Për pytje, mos në ndra. Për këto nuk e kam të regu azemit hiq, që i kemi këto pytjet surprise. Dhe fasi. Zakonisht, e ndiq një zemrën apo kokën tuaj? Në barët ku? Koka është për biznis, zemrën për dashëri, dashuri, më i me thonë së dyat. Okej. Cili ka qenë takimi juaj më i mirë apo më i kesh? Më i mirë skoqare, pa thonë me nusë. Natërish që me të dashur, në cila erdhë me eshin edhe në film, me një klasë sporti. Natërish që me njofë të ma herëtë dhe thash, a, me ty të ashtu të mi tërgu ato treningjet cilët e i bunë, që shme thonë këto treningjet, teknikat, takimt e të kesh skamës. As po dhe me kujtu, heç shri i kretë. Nuk më kujtohet. Unë jem një djall i knaqën dhe sti që tam. Edhe 4 minuta kemi kohë, ne jemi të interesuar, të bëjmë sa më shumë shpytje. Pytje, shpeqen dhe isë. A ju kanë refuzuar ndo njëherë? Kush? Kush me refuzu kampionin, se? Ska ku të duke, kush me mërë me refuzu. Edhe kjo pytja tjetër është me kush ka guzu. A jeni ndjerë të bulizuar si fëmi? Te? Bulizum, nga cmum, me të ngus për diqka... Për parë, jemi rejnë në shkollë, jemi bullëm. Për parë, qëtu që jemi... Unë jemi pëzhorit, mirë, zniq, e glogjane, jemi... Jemi... Nese, ato e në konë femirore, po jemi knaqë të rejnë për parë. Grupe, kështë... Po, hajde, vazhdojmë se u ka buat interesant. Vazhdojmë se hapëm në shenit. Si mund të dikush të dhe një busqeshje me njëherë në ftyrën tuaj? Kur ashtë koke? I bukur koke? Jemi bukur? Se di. Cilat janë gjërat më bezdisëse që bojnë burrat në një mardënje? Për shka të nkohet guja ma shpeshtet? Vala, gruja në kohët shumë. Kësë sportis, kësë ka vese këshia. Gruja në kohët shumë, ka qef me më dominu, shumë dominante, po mëse ishte ajo dominante, së këshin mujt me vazhdu e dashurin, kështu që kemi gjetë, kemi ditë mu gjetë. E ka një raport fantastik, shijet edhe në rjetët sociale. Shtrojnë bashkë, shkojnë bashkë, biletash u rrepin, fëmija ka fillu dashnia dhe ma e madhe. Cile është
pyetja më personale që i jeni përgjigjur. Më personale, po. Pyetja e gruas. Atë bërtep gruja, po si ke. Ka qef me pas rolin e... Rol në avokatit. Cilët janë heronjë... Dhe servisër, kështë e di ma mirë. Urna. Cilët janë heronjë tuaj në jetën e vërtet? Heronjët? A, këtu në një mu pak. Tash, në varët në cilën aspekt do me u përgjigjë, sepse njeri ju ka idole në sport, por heronjë janë heronjë. Për shambull, prindrit... Janë herojnë për se cilin për neve. Natyrisht, prinderit, fëmija parë ku t'lindë është fenomen, është knatësia ma e modhë dhe... Kaqë, a dhe një dhe ka një? Së përdojnë me të mëcinua dhe pak, së përdojnë me të pytë, edhe dy pytja. Edhe dy pytja. Ajde. Edhe edhe shpesh. Si po e ngutim. Po po kom qema shumë pytje se po më përqenë në që po përgjigjet. Që kjo së është fani. A të vazhdojnë? Po. Cile është frika juaj më e madhe? Në të është gruja, ku të më të më dhajë, vishë gru, se si tu të në kurpunë. Vishë më ndërprejë në avokatje dhe marëj. Marëj filmi. Edhe një pyte tjetër, se edhe kjo shkoj. Lajmë. Me cilin kolegë mbani i natë, apo jeni të hidruar? I natë, unë e si kampion botë, si shqiptar, s'ka me i natë, në gati si me kurkanë. Ka hidrimi me shumë gjendë, po apetë, si apetë unë jëmë shumë i butë, jëmë shumë i knaqën. Qështë me thunë gjemërështë, i thpina në glykli hemenshë, jëmë njeri me fatë, glykli. Se si më konë që një konë, po më ngojnë edhe fjallë, po unë mendoj që i kemi plotësu edhe i një të knasën edhe jo. Falimderit shumë për të gjitha. Ishte knasi që ishte me të vërtet knasi. Knasi. E po besoj dhe du të akohemi prapë. Inshallah. Ndjekim edhe njerë trailerin që kemi nga Azem Aksutaj, nga një meq i ti, nga shumë sa ka, dhe pasaj këtu du të akemi Anitën. Falimderit shumë, ishte shumë knasi. E, kemë harru dhe diska. Këtë dashme po një falenderim për shqiptarët. A, po. Një falenderim për shqiptarët. I falimderoj të gjithë, sepse mos të ishit ju, nuk isha këto që jam. Shumë falimderit për të gjitha.